Të nderuar miq, mirëserdhët në të pashoqeve për këtë të mërkur si çdo javë tjetër në orë 21 takohemi për të analizuar kryelajmet e javës. Në fakt ditët që lan pas, kryelajmi ishte operacioni SPAK, mega operacioni SPAK me 50 urdhër arreste të lëshuara, vetëm me 4 të ekzekutuara, disa të tjerë ishin gjanë në qeli për kace, disa të tjerë figurojnë të arratisur sigurisht para këtij mega operacioni. Për të folur kryesisht për këtë, por jo vetëm, në një analizë më të gjerë se çfarë do të pasojë edhe më pas lidhur me këtë aksion të madh të SPAK-ut, un kam kënaqësinë të kem sonte të ftuar në studio Shemsi Prendçi, ish drejtues policie. Mirëmbrëma, mirëserdh. Mirëmbrëma, faleminderit. Sigurisht ekspert për të folur mbi atë çka ne do të analizojmë sonte. E nisim me një pyetje të përgjithshme, çfarë zbuloi konkretisht ky mega operacioni SPAK-ut? Zbuloj atë çka ishte parathan edhe në analizat e mëparshme, se metamorfoza nuk mbaron. Metamorfoza do të sjellin në Shqipëri një tronditje shumë të madhë për shoqërinë, por në mënyrë të veçantë për qeverinë, pasi kjo fazë e metamorfozës, pavarësisht e emërtimit të operacionit, me ku ishte treshi, revanshi, shtu që do të ketë 4-5 e mëra. Tani kanë dalë me emërtimin e operacionit revanshi, pra duke ju referuar metamorfozës 1 dhe 2, për mu faktikisht kjo është metamorfoza 2, sepse operacionit 2 të ishte zgjatimi metamorfozës 1, po gjithsesi fakti që shikojmë që edhe në operacionin e ditëve të fundit, ka dhe personazhe që janë në burg, të cilët janë të arrestuar, kanë qenë edhe më parë për ngjarje të tjera, po janë dhe pjesë e metamorfozës. Një tregon që kjo është një metamorfozë me fraksione dhe të mos rrim ta interpretojmë se pak pjesa teknike kjo pak rëndësika. Ky mega operacion, siç e ka titulluar policia e shtetit dhe SPAK-u, tregoi se në Shqipëri tashmë është legjitimuar lidhja e qeverisë e politikës me mafjen. Fakti që ka urdhër arreste për deputet, për ish deputet, për familje të deputetëve që janë aktualisht sot, për kryetar të organizatave kriminale, kryetar grupësh të strukturuar kriminale të krimit organizuar dhe aty ordiner, kryetarët grupeve të strukturuar që merren me vrasjet e personave, vrasës me pagesë, dhe personazhet të policisë, drejtues, ish drejtues policie dhe drejtues të strukturave më të rëndësishme të policisë, tregon që kjo është një mortaj për Shqipërinë, po jo mortaj armatim luftarak, po mortaj si sëmundje që po gryen çdo ditë shoqërinë shqiptare, por në mënyrë të veçantë strukturat e shtetit, të cilët më së fundi u vërtetua, pra kjo metamorfoza tretë, po t'i themi, vërtetoi më së miri deklaratën bombë të kreut të SPAK-ut, i cili ditë më parë kishtë deklaruar se kur çështjet sensitive në pikpamjet hetimit dhe gjurmimit operativ kanë si subjekt veprës penale zyrtar të shtetit dhe punojës të policisë, operacionet jenë të vështira dhe suksesi është i vështirë. Ndaj dhe atë që ka ju lanquat 50 urdhër arreste dhe vetëm 4 arrestime, ose 13 gjithse me gjitha ata që kanë qenë me parë në burg dhe ata që janë kapur nga partneret tanë në vendet Bashkimit Evropian e po në vendet tjera, tregon që dumani ka patur të drejtë dhe dumani ka treguar që fakti që ka dërguar 50 praktika në gjykatën GJKO dhe të 50 praktikat kanë dalë me urdhër arrest për personat implikuar në vepra të ndryshme penale, në krimin organizuar edhe në krimin ordiner ndaj jetës personit të tjerë, tregon që cilësia hetimit të byros kombëtare të hetimit,
të policisë shtetit, se pa ka patur edhe angazhimet policisë shtetit, të prokurorëve të SPAK-ut ka qenë në një nivel shumë të lartë dhe ka bindur GKKO-n për të nxjerrur 50 urdhër arreste për të vepruar dhe për të goditur krimin e organizuar në Shqipëri. Unë do doja të hynim me emra konkret në këtë mega operacion. Nisim për shembull nga një ish eksponent i rëndësishëm i Partisë Socialiste, siç ju e that, ka ish deputet, kam fjalën për Arben Dokën. Një ish deputet i Partisë Socialiste që edhe vite më parë në fakt ka pasur një dosje të hapur në mosgaboj Volvo 4 lidhur me tjetërsimin e pronave në zonën e Shëngjinit dhe Tlezhës. Sigurisht këto janë po themi pikat forta të kësaj dosje, sepse janë personazh direkt në lidhje me politikën dhe pushtetin. Pyetja ime është kjo. Në këtë dosje, në radhët e saj, dukshëm del që Ben Doka dyshohet për një vrasje. Apo jo? Vrasja është e lidhur ose më saktë është me motiv hakmarje. Për shkak se vite më parë, një nga fushatat tona zgjedhore, ati ju vra i vllai. Një ngjarje, një vrasje, po, që flitet se ka motiv dhe prapavi politike, por është ende e pasbardhur. Pyetja ime është kjo. Ky krim i Ben Dokës në raport me fshtësinë e drejtësisë, po e quajmë kështu, për të zbuluar e për të bërë drejtësi në lidhje me vrasjen e Aleksandër Ndokës, që e detyroi pastaj ish deputetin të merrte hakun e të vllajt. Në asnjë rast nuk justifikohet që një personazh i marrë me politik, i rekrutuar nga një parti politike për qenë pjesë e grupit parlamentar ose pjesë e kandidatëve të garimit në një fushatë elektorale edhe me pastaj pajisja me mandatin e deputetit, kjo ka qenë gjithmonë në një autogol që kanë bërë partitë politike duke menduar që të fortit, në thonjza, hajdutët, kriminelet, t'japin vota, t'japin pushtet. Kjo është pushtet i molepsur, është pushtet i kalbur, është pushtet pragmatist që mësë së shumë t'i sjell pasoja. Futja në botën e krimit e një deputeti dhe lidhjeve të tija familjare përbën rrezik për shoqërinë. Dosja Metamorfoza pritet që të ngrihet më lart. Po pra, po futja është me motiv hakmarrje. Pikërisht, pra, kjo është veprimtari kriminale shumë e rëndë e deputetit dhe familjarëve të deputetit, të cilët kanë në parim të ruajnë kanunin dhe të mos zbatojnë ligjin. Nuk bëhen bashkëpunëtor me drejtësinë për të goditur kriminalitetin, po zgjedhin primitivizmin për të hakmarrë në vitin 2022 apo 2021 apo 2023 kur janë zhvilluar këto ngjarje bisedave të regjistruara dhe të dekriptuar në kuadrin e Sky dhe Ekroqat. Po në këto 5 vite, jo vetëm, pse nuk është zbardhur vrasja e Aleksandër Ndokës? Sepse strukturat e drejtësisë, ata që ishin të pavetinguara dhe të vetinguarat, keq përdoren nga politika. Unë do të bëj një krahasim, jo për të justifikuar, po për të sjellë në vëmendje të opinionit publik në përmjet ekranit tuaj të podcastit, se kur punojësit e policisë shtetit kanë integritet, kanë profesionalizëm, kanë guxim dhe mbështetje nga politika dhe politikat e ministrisë brendshme, ata në çdo kohë bëjnë mrekulli, zbardhin ngjarje shumë të rëndësishme, shumë të rënda, që kanë lënë gjurm në memorien e shqiptarëve. Nëse kthehemi pas në vitin 1997, policia shtetit mori një goditje shumë të rëndë. E keq përdorur nga politika, e keq përdorur dhe e vrarë nga të dy krahat e politikës, por oficerët e policisë edhe në kohë vështira realizuan kyçyrjet e vendeve të ngjarjes dhe siguruan prova për t'i pasur nesër kur të organizojë shteti dhe për të goditur. Dhe ju e mbani mend si një gazetare me eksperiencë se
u vun me shpatulla pas murit plot 1140 autorë të veprave penale, të angazhuar në 104 grupe kriminale dhe 36 persona kanë marrë burg të përjetshëm që po e vuajnë edhe sot burgimin e përjetshëm që pasaj periudhe. Çka do të thotë që policia edhe në atë kohë kur ishte e zhveshur nga mjetet dhe teknologjia për të krijuar mundësinë e gjurmimit, të përgjimit edhe të hetimit të autorëve të veprave penale, kanë bërë të mundur për t'i vënë me shpatulla pas murit. Jo vetëm policia, kuptohet, edhe integriteti i disa prokurorëve, të cilët kanë spikatur në hetimin me guzim përfshi dhe sot kreun e Spakut, i cili në kohë lufte ka drejtuar prokurinë e Tropojës, një nga zonat më të vështira të atyre kohëve. E sotën vëmendje këtë për të thënë që është e pafalshme që sot e kësaj dite kemi plot 10-12 vite që janë mbi 82% të atentateve të kryera ndaj jetës personit nga Tropoja në Vlorë e Sarandë që nuk janë zbardhur. Kemi disa jetë njerëzish të zhdukura në rajonin e Vlorës që askush s'di gjan se ku janë. Çka do të thotë që edhe pse policia dhe prokuroria sot është e vettinguar, pretendohet që kemi instaluar një drejtësi të re, ndërkohë që policia është disa herë më e modernizuar në pikpamje të teknikave të hetimit, në pikpamje të teknikave të përgjimit, të gjurmimit, infrastrukturës, po themi. Të infrastrukturës, por përsëri dëman na mungon, na mungojnë. Kemi ekspert me integritet, kemi oficerat të përgjithshëm, por drejtimi i disa struktura vlen për të dëshiruar se ata nuk kanë kohë të merren me zbardhjen e ngjarjeve të rënda që kanë tradituar shoqërinë shqiptare, por janë bërë pjesë e grupeve kriminale dhe punojnë për grupet kriminale. Ngjarjet e kohëve të fundit, qoftë metamorfoza numër 1, qoftë ajo zjarrin e det, qoftë metamorfoza numër 3, ku kanë dalë në pa të implikuar zyrtar të lartë të shtetit, zyrtar të lartë të policisë, e pastaj të kthemi që disa zyrtarë shumë të lartë policisë që janë lançuar me që kanë probleme, përfshi edhe ish drejtorin e përgjithshëm policisë Ardi Veliun, që sot askush nuk e din se me çfarë merret dhe çfarë statusi juridik ka. Sepse është pjesë e metamorfozës i implikuar me disa ngjarje shumë të rënda, me disa grupe shumë të rrezikshme. Përpos asaj, pastaj që mbi Ardi Veliun ka të paktën dy ministra të aktual të qeverisë që me sa di unë, me ngjarjen e fundit, me 50 orë arrestet e fundit, ju është ngri buzëqeshja dhe ka të dhëna të sakta që janë të implikuar shumë rënd ata dhe familjarët e tyre. Kur thua status juridik, për çfarë ke fjalën, sepse Ardi Veliu është në pozicion në administratë shtetërore. Se ti në fillim pas ikjes nga policia, ju e dini, u bë zëvendësministër. U bë zëvendësministër, u bë drejtori i MP-s, po sot, un flas për sot. Për sot, me sa di unë, ai s'ka drejt më të punojë në asnjë zyrë të shtetit. Dhe nga dekriptimi i aplikacioneve Sky dhe EncroChat, rezultati i cilës ishte edhe mega operacioni i fundit i SPAK. Një nga emrat që përmendet në shumë episode sekuenca të mega dosjes është Durim Bami. Një emër që është lakuar për publikun kryesisht në historinë e bllokut famshëm me Ilir Metën, Tom Doshin, edhe në këtë dosje dalin sekuenca me Sti dhe Tom Doshit etj etj. Duket një personazh shumë i fuqishëm. Super personazh me super fuqi. Ende nuk përballet me drejtësinë, por është i kërkuar nga kjo e fundit. Ku i buron kjo fuqi sipas jush? Nga lidhjet me politikën në mënyrë koherente apo është me fat? Në fakt unë nuk e njoh si personazh, që të jem realist, por duke lexuar aktivitetin e tij që e bën publik nëpërmjet mediave,
por edhe në përmjet burimeve të informacionit, tregon që ai ka luajtur gjithmonë me drejtsinë, por edhe ka patur mbështetje të pushtetit. Po të shikoj shpërbërjen e grupit, të qonë tek një fuqi shtetërore, të cilët i kanë përdorur për pushata elektorale, dhe protagonisti që ka përdorur më së shumti grupin e fushkrujes është vetë ministri i brendshëm, ministri aktual. Në përbërje është Ramazan Raja, përbërje të grupit. Lidhjet e ministrit të brendshëm me Rajën janë bërë publike. Ministri i brendshëm që kur ka ardhur nuk ka përmend asnjë emër të krerëve të grupeve kriminale që veprojnë në Shqipëri. Zero. Është marrë duke bërë publicita për spaqatorët e hashashit në ambientet e shkollave. Por kur ministri nuk ka lançuar në media një strategji të goditjes kriminalitetit, sidomos të grupeve kriminale në Shqipëri. Dhe kur një ministri i brendshëm nuk merr kurajon për të bërë publik grupet më të rrezikshme kriminale në Shqipëri, do thotë që shoqëria shqiptare është e painformuar. Madje jo vetëm ministri, por edhe policia e shtetit e ka shkëputur kontaktin me publikun. Në mënyrë kategorike nuk del sot kur kemi kriminalitetin masiv në për Shqipëri, fenomene të krimit organizuar, të kultivimit masiv të bimëve narkotike, të trafikimit të bimëve narkotike, të akteve tipike mafioze dhe kriminale të ekzekutimit të njëri tjetrit për fushat e influencës, për konfliktet e territoreve. Policia e shtetit nuk del të pakta një herë një javë me një komunikat serioze, duke e dhënë drejt për së drejt drejtori policisë, zëvendës drejtori policisë, ose në pamundësi, duhet ta japë drejtori i komunikimit me publiku, i marrëdhënies me publikun. E them këtë sepse kjo traditë përdoret nga shumë vende civilizuara të botës për të ndërgjegjësuar opinionin publik se në situatë kriminale jetojmë. Përpos kësaj, më e rrezikshmja është se ministri i brendshëm ose ministrat e brendshëm dje dhe sot që të mos e larin politikën. Kjo është fenomen i kahershëm, është i 34 vjeçar. Ministrat e brendshëm mundohen të lozin me statistika, dhe statistikat kur ju mbushet mendja i krahasojnë me vitin 2019. Kur ju mbushet mendja me 2023-in, dhe kur u mbushet mendja i krahasojnë me vitin 1997. Loja me statistikat për të zbukuruar rezultatet e policisë, e ministrave të brendshëm dhe e drejtuesve të policisë shtetit është loja më rrezikshme, sepse mund të kesh ngjarje kriminale 1000, po janë ngjarje kriminale që nuk janë sensitive për opinionin publik. Po mund të kesh 10 atentate me humbje jetë njerëzish, siç ndodhi atentati në Vlorë, që u vra i riu në balkon duke pi cigare, ose ngjarja e fushkrujës 3 vite më parë, u humbën jetën 3 shtetas, e plot atentate që mos i përmendim se bëmi bajat. Nëse policia e shtetit, prokuroria nuk vrapojnë dhe nuk japin treguesit maksimal për të hetuar dhe zbardhur këto ngjarje, atëherë çfarë të duhet ty se sa pula janë vjedhur edhe sa gram hashash janë shpërndarë në Shqipëri? Unë do t'ju sjell një vëmendje, një ngjarje për të cilën mediat o kanë folur o s'kan folur pak. Ditë më parë në Lezhë, jo më shumë se një muaj, u zbulua një serë ku ishin kultivuar 2994 bim narkotike. Keni fjallën për vlajën e po, deputetit PS-s? Po, është shumë e rëndësi. Po. Edhe normalisht eftoj median t'i bëj një analizë sepse ka një lidhje me metamorfozën 3. Spari, ku e mori kurajën ai prokuror ose prokurore, çfarë do t'jetë, që e liroj vlajën e deputetit mrena 24 orëve. Ku në fakt, vlajë deputetit
ishte gjurmuar nga oficeri policisë. Sepse ajo ngjarje është zbuluar dhe është realizuar me procedim policor. Procedim policor i cili nuk ishte vetëm i vitit 2024, ishte edhe i vitit 2023, për të njëjtën parcelë që ishte kultivuar dy herë gjatë vitit 2023, edhe për vitin 2022. Se janë zgjetur gjurmë të vjetra të ngritjes së asaj sere. Por në vitin 2023 nuk të jo lejonte politika, sepse kishim zgjedhje në 14 maj. Ndërsa, kur pjesët e partijës zihen me njëra tjetrën, ngrihen në luft kundra njëra tjetrës për t'i bërë varrin njëri tjetrit. Çka do të thotë që rënja në batakun e grupeve të partijës socialiste në qarkun e Lezhës, ku bjen edhe prokurori ose prokuroria që liron këtë personazh të botës së krimit, që na rezulton dhe në metamorfozën numër 3, dhe ndaj është arrestuar, ku e merr kurajon prokurori i vetinguar që ta liroj për një ngjarje kaq të rëndë, dhe duke e ditur, sepse prokurorët e dinë se ku janë të implikuar, këto dhe vakandosjet për ditë në përduar, dhe do të shikoni ju gazetarët se kush e ka dhënë urdhrin për të liruar ky personazh i botës krimit, i cili është edhe pjesë e metamorfozës 3, po mund të shkojë edhe pjesë e metamorfozës numër 1. Dhe ndaj edhe Lezha na del, që po ja kalon edhe Tiranës, po ja kalon edhe Durrësit, po ja kalon edhe Vlorës. Faktikisht nuk ja kalon, po nuk janë zbardhë akoma ngjarjet e Tiranës, të Durrësit dhe të Vlorës, sepse atëherë do të çuditet gjithë Shqiptaria. Problemi qëndron që Lezha, duke patur personazhet botës krimit, qoftë edhe ish mbreti i lojrave të fatit, dhe duke i mbajtur pjesët e policisë dhe të prokurisë shtetit me paga të vazhdueshme, i ka bërë pjesë të lojës, i ka bërë pis, i ka marrë peng drejtorët e policive një pas një në Lezhë, prokurorët një pas një në Lezhë, shefat e prokurive vendore të juridiksionit përgjithshëm një pas një, dhe pastaj ne themi spaku. Spaku është vetëm një qelizë drejtësisë. Po prokuroritë e juridiksionit përgjithshëm a kanë detyrim për të hetuar dhe zbardhur ngjarjet? Apo vetëm për të bërë kompromise dhe për të zbatuar urdhrat e ministrave? Sot du t'ishte në Lezh ministri i drejtësisë, du t'ishte Metani, inspektori i lartë i drejtësisë, kush prokuror e ka liruar këtë autor botës krimit. Personazhi bashkë me djalin e gjagjajt është pjesë e metamorfozës, por babai i ose kushëriri deputetit dhe babai i njërit prej tyre është agenti policisë kriminale, ndretorit policisë Lezhës. Këto janë ngjarjet e rënda që duhet të ulet drejtësia, të shkoj atje dhe të pastrohet një herë mirë, sepse kemi dëgjuar vetë pastrim, po s'quhet vetë pastrim kur ta dikton spaku dhe vendimi i GKO-s. Me qartë. Po të shohësh me vëmendje këtë dosje, metamorfozën 3, kupton aty që është ndjekur rëndom një filozofi jo e re, në fakt. Armiku i armikut tim është miku im, dhe shohim bashkëpunime mes disa grupeve. Pragmatiste. Janë pragmatiste, janë për të zgjidhur një hall. Edhe në versionet e zhdukjes së mbretit të lojrave të fatit, hidhen hipoteza që është gjallë, hidhen hipoteza se e ka mprerë në bes ata të cileve ka shkuar dhe ju ka kërkuar dorën për të mbyllur hesapet, se tani fillon hesapet me shtetin. Ne kemi dëgjuar dhe së të dëgjuar këto. Por, një kriminal që vret, ose që paguan për të vrarë, ose që angazhon strukturat e grupit struktura kriminal për të larë hesape me grupe, edhe brenda grupit, sepse kemi qarjen e grupit të mbretit lojrave të fatit, e kemi në 3-4 grupe. Kemi personazhe që kanë bashkëpunuar, kanë bërë lojra dyfisht,
kemi personazhe që janë ekzekutuar për lojrat dy fishta. Duke analizuar të gjitha këto, dalim në konkluzionin se të gjitha kompromiset që bëhen për pragmatizëm dhe bëhen me pagesë. Bëhen duke paguar që sot ka ardhur dita që ta ndalim luftën bashk mes njëri tjetrit për të hequr nga fusha e lojës X-in apo Y-in. Dihen, në gjithë botën ka marrëveshjet të kësaj natyre midis grupeve kriminale. Atëherë, nga e gjithë kjo dosje, në fakt, ajo që është interpretuar apo dukur më së shumti si një lloj konkluzioni, është fakti se kjo dosje po lexohet si një, themi, gjyqësi që zëvendëson atë që mund të bënte vetë Ervis Martinaj, tashmë i zhdukur prej vitesh. Po lexohet në këtë formë si një lloj strategjie për të mbuluar pjesën e parë të këtij filmi në thonjza, që i bie të amnistohen të gjithë emrat e tjerë ekzistues të këtij tregu në thonjza dhe për t'ia faturuar një personazhi që tashmë mungon. Jo, nuk do ta përktheja kështu për faktin sepse nëse e kuptova drejt pyetjen tuaj, unë jam i bindur që loja vazhdon. Loja vazhdon me matëm... Pra gjitha këto ngjarje në këtë dosje duket sikur po i faturohen Ervis Martinajt për... Nuk mundën. Nuk ekziston këtë këndvështrim. Unë e shikoj kështu. Metamorfoza tregon që shteti nuk ka ekzistuar ose ka ekzistuar shteti por është bërë pjesë e lojës. Mm-hmm. Në gjithë qelizat e vet. Nuk fakti që unë e kam deklaruar edhe në media të tjera që do të kisha dëshirë që Vis Martini të ishte gjallë dhe një ditë të shkonte para drejtësisë sepse atëherë do të lexonim emrat e gjithë zyrtarëve të shtetit se si janë shitë dhe blerë. Mm-hmm. Qoftë personazhet e drejtorisë tatimeve, të doganave, të policisë shtetit, të pastrimit parave, drejtorisë pastrimit parave në Ministrinë e Financave, etj. Etj. Pra do të shikonim se e thënë ndryshe nëse nesër do të kemi një bashkëpunëtor drejtësisë midis këtyre takuesve. Jo, më tepër e bëra këtë pyetje se për shembull marrim një rast konkret. Rasti i fundit i paracakove i ekzekutimit të Gentian Bejtjes për shembull. Atë ditë do të shme dalë. Edhe u lexua e till, por provat më vonë faktuan tjetër gjë në fakt. Prandaj po pyes që pse po lidhet kështu, qëllimisht është strategjikë? Unë thash që grupet të caktuar bëjnë marrëveshje të caktuar. Marrëveshje të caktuar për të nxjerrë jashtë loje X-in apo Y-in. Ngjarjet e kohëve të fundit, qoftë ajo vrasja në Greqi, qoftë edhe vrasja në Larush, kërkojnë t'ja motivojnë Vis Martinit, po mundet të kenë personazhe të tjera hesape për të larë dhe mund t'i kenë larë dhe thonë edhin, madje paguin dhe gazetarë për të thanë që këtë ngjarje ka bërë grupi i Vis Martinit ose hedhin hipoteza se Vis Martini është gjallë. Shiko, këto lloj lojrash bëhen nga grupet kriminale duke përdorur gazetarë të ndryshëm, të cilët vihen her pas here në me dashje apo pa dashje vihen në shërbim të disa grupeve kriminale për të hedhur tymnaj në opinionin publik e pse jo edhe në versionet e ngritura nga organet e prokurisë për të hetuar. Njifën këto praktika thash jo vetëm Shqipëri, por fakti që në këtë metamorfoza 3, thash kemi politikan, kemi vrasës me pagesë, kemi kryetar grupësh, kriminale, të trafikut ndërkombëtar drogës, të cilët janë të implikuar dhe u ka dalë fleta arresti nga Spaku, tregon se Spaku po e qëndis bukur dhe po jeton me shumë cilësi, dhe do ngrihet akoma më lart pikpamje të procedimit penal për të cilën ka filluar kjo çështja e revanshi. Ndaj dhe un thash që un jam i bindur që metamorfoza do të mbrijë deri lart në nivel ministrash, familje ministrash, të cilët kanë mbështetur pa dorashka, sepse këto kanë qenë të garantuar që se nëpërmjet Skaj dhe Kroçat nuk do të përgjohen.
Madje un kam një informacion shumë të çuditshëm që kohët e fundit disa nga drejtuesit e policisë dhe disa drejtuesi institucionesh në Shqipëri akoma sot nuk preferojnë të komunikojnë me telefonin. Siç komunikohet randomt ose me WhatsAppin, siç komunikojnë gjithë populli shqiptar. Por preferojnë tani kanë filluar të komunikojnë me disa platforma tjera që i kanë në treg, duke i hauzuar nga Britania, nga vendet e bashkimit evropian, po çudi sa njerëz të pa emancipuar dhe nuk kuptojnë se të gjitha këto platforma ngrihen duke u investuar nga bota e krimit, hidhen në treg. Dhe çuditërisht askush nuk po zën mend se një ditë të bukur do të zbardhen. Do të ishte e ndershme, ndaj edhe do të ishte e ndershme që ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë ti kërkonte çdo punonjësi të policisë që të mos komunikojnë të paktën në numrin 41 që kanë të punës shtetit, të mos të kenë të instaluar asnjë nga programet. Sepse dashje pa dashje, këto programe i fusin në botën e krimit. Është një karrem që përdoret nga personazhet e botës krimit për të komunikuar me punonjësit e policisë, kryesisht me ata që janë drejtues strukturave vendore, sepse ata ju duhen njerëzve. Dhe unë nuk besoj që SPAK-u do të bjerë në gratësken e disa mendjeve të krimbura, të krimit organizuar. SPAK-u është sot për sot organi i drejtësisë me besueshmërinë më të lartë në opinionin publik. Cilësitë e hetimit të SPAK-ut po ngjiten në nivelet më të larta pavarësisht se disa kratë politikës herë majta herë djatha, herë patericat e të majtës, herë patericat e djathës nuk i pëlqejnë SPAK-u, por SPAK-u me mbështetjen e partnerëve strategjik po arrit cilësinë e hetimit dhe në bindjen time do të ketë tërmet edhe më të fuqishëm në ditët në vazhdim me sa dion para pushimet verëves. Çfarë i referoheni? Do ketë edhe personazhe tjera që janë më potent në botën e krimit dhe botën e politikës, majtas dhe djathas. Në qartë. Kjo mbetet të presim, ndërkohë jo nuk e pata për të pritur, por jo të presim. Kam parasysh. Sa ditë kisha fjalë? Kam parasysh diçka, un para 2 javë kam folur në një televizor që do ketë një operacion shumë të rëndësishëm për goditjen e kriminalitetit. E kishe burim? E kisha burim të sigurt edhe faktikisht duhet kishte ndodhur në atë kohë dhe po të kishte ndodhur në atë kohë nuk do të kishte hikur, të paktën ish drejtori i policisë dhe ish shefi i policisë. Okej, do të flasim për atë. Etj dhe shumë të tjerë. Mbetemi po zvarrit sepse e din ata pse kanë zvarrit. Okej, okay, do t'ju pyes më vonë për këtë. Mbetemi pak tek dosja e ish bosit lojrave të fatit, siç ju e that, Ervis Martinaj. Zhdukja e tij, nga hetimet dhe nga të gjitha informacionet që janë elaboruar tashmë në median publik vazhdimisht, thuhet se kontakti i fundit ka qenë pra i tij me Avdylajt. Këta të fundit pse heshtin? Sa ekziston mundësia që këta ta kenë shitur, po themi, Vis Martinajn të kundërshtarët e ti? Jo pa qëllime thash që suksesi i SPAK-u do tjetë që njën nga këto personaje që bëjnë alianca me her pas here dhe me pjesë të kundërshtarëve tyre për një kundërshtarë me të fuqishëm. Mm-hmm. Dhe suksesi i SPAK-u do tjetë që një personaj nga këta ta ketë të penduar të drejtësisë, bashkëpunëtorë të drejtësisë ta kenë nesër. Kjo do të jetë fitoria më e madhe që do ketë drejtësia shqiptare në këtë vorbull të madhe ku është futur shoqëria shqiptare, po e them shoqëria shqiptare për shkak të dekriptimit të Skaj dhe Ekroqat, pasi nuk e ka menduar askush që zyrtarët e lartë shtetit do të bëhen pjesë e grupeve kriminale nga më të rrezikshmet. Pra ju thoni që, se kjo dosje e fundit do të prodhoj diçka në shërbim të dosjes Martinaj? Pa tjetër,
Pa tjetër, pa nuk diskutohet. Qiko, foli vetëm ai dumani kriminel, nuk i ka fol gjitha, që a din, dhe qëfar mësun shqiptarët. Imagino tani po të flasë një nga grupi shijakut. Kush është më potencial nga këta, po të përpendito? Po të flasë, po besoj që më potenciali do të ishte po të flasë Durim Bami. Si do të flasë Durim Bami nga, se nuk është... Po të flasë. Po të flasë sepse të paktën si pas prokurisë është ky personazh është përdorur nga shumë grupe. Ka bërë alianca me shumë grupe. Po të flasë Durim Bami, ndoshta do të ishte fitoria më e madhe e SPAK-ut, do të ishte një sukses i jashtëzakonshëm. Flasë. Të flasi dhe të betohet që të bashkëpunoj me drejtësinë, se në fund fundit tashmë të gjithë ata që do futen në darën e SPAK-ut, domethënë kuptohet që fundi i tyre do të jetë me burgim të gjatë, mos të përjetshëm. Dhe normalisht në fund fundit instiktet kriminale zgjohen dhe ashpërsohen sipas situatave të caktuar, por në një moment gjithkush mund ta ketë një pendesë. Dhe nëse do të pendohet njëri prej këtyre, qoftë edhe ish deputeti, din shumë. Nëse do t'i thrasë ndërgjegjës vetën intelektuale për aq sa ai ka ushtruar detyra dhe poste në strukturat e shtetit dhe të parlamentit shqiptar, në fund fundit du ta ketë një ndërgjegje dhe ai ka ulumtuar, ka bashkëpunuar, ka kontaktuar, ka biseduar, ka vjelur informacione nga më të ndryshme në raport me bashkëpunimin e grupeve kriminale dhe është bindur se kush prej këtyre vlen në një detyrë të caktuar, qoftë për të hakmarë për vllajin. Dhe nëse ai do të bëjë transparente se shiko grupet kriminale mes njëri tjetrit kanë gjuhën si bashkëpunimi i drejtorisë policisë Durrësit me policinë e Lezhës apo të Shkodrës, si drejtoria e policisë Vlorës me Tiranës. Pra edhe grupet kriminale bashkëpunojnë për interesat e tyre dhe nëse njëri prej tyre, unë nuk jam në gjendje të them që X-i ka lidhje me të gjitha. Por nëse do fliste, unë do të thoja që këto dy personazhe mund të dinë shumë. Ndërkohë, referuar kësaj dosje, a mund të themi që tashmë ky treg ka padron të rinj? Shiko, unë në një studio mbram thash që të radhë SPAK-u goditi majtas pa i marrë leje kryeministrit. Kjo është pak humoristike, por e pata në kontekstin se dikur, kur godiste deputet dhe ministra dhe kryetar bashkie të Partisë Socialiste, ministri në asamblenë e Partisë Socialiste e ngriti zërin dhe i bëri presion SPAK-ut që të godiste dhe djathas. Dhe SPAK-u orientuar filloi të godasë dhe djathas. Disa ditë më vonë ose 2 muaj më vonë, kryeministri, kur SPAK-u vendosi sekuestro mbi pronat e ushtrisë shqiptare të dhëna oligarkëve për zhvillime turistike, por që ishin dhënë në formën e palejueshme të ligjit, pasi unë kam qenë një detyrë që e di që në presidencë, që ish presidenti i Republikës nuk e ka firmosur heqjen nga plani i përhapjes së disa reparteve në Bregdet, pasi ishin objekte strategjike, ne jemi vend antar i NATO-s dhe duhet të japim diçka për NATO-n nëse duam të jemi partner i besueshëm. Por qeveria shqiptare va ka dhënë oligarkëve edhe kur SPAK-u vendosi sekuestron, kryeministri bëri presion SPAK-ut si guxoni të pengoni planin e qeverisë për zhvillimin e turizmit. Por kur një plan në vetvete ka një vendari kriminale, siç është bërë puna me pronat, sepse një nga objektet e hetimit të kësaj metamorfozës 3 janë pronat dhe vrasjet për pronat. Nuk e di nëse e keni lexuar apo s'e keni lexuar. Por
7501-shi dhe grabitja e pronave do të jetë një plagë e madhe edhe për 200 vjet për shoqërinë shqiptare, sepse me pronat ka luajtur vetë qeveria, jo sot. Të gjitha qeveritë e pas viteve 1991. E qartë, po unë e kisha pyetën gjithsesi më të lokalizuar. Këtu. Jo, duke qenë se po flisnim për Ervis Martinajn, pyetja ishte më konkrete, në fakt dhe më e lokalizuar, me zhdukjen e ish-bosit lojrave të fatit. A kemi padron të rinj të po dal. Po. Sa po u bindën që është zhdukur Vis Martini, personazhe të botës së krimit dirigjuan, vendosen negociata me qeverinë për ta miratuar përsëri ligjin. Ne e dimë se nga erdhi ligji për miratimin e lojrave të fatit përsëri në Shqipëri. U trumpetua si një sukses i madh, u hoqën lojrat e fatit, u shpallën armiq të gjithë ato që e kishin lejuar lojrat e fatit dhe bota e krimit negocioi me qeverinë shqiptare dhe u miratua ligji për legalizimin e lojrave të fatit. Dhe sot normalisht do të shikojmë se kush shihet prapa licencave, 10 licencave të lojrave të fatit. Aty do të kuptojmë ne se kush ka për të luajtur. Disa personazhe e din se kush luan, por unë e kam fjalën do ta kuptoj gjithë opinioni publik, gjithë mediat, se kush shihet prapa licencave të lojrave të fatit. Sepse ka patur një negociat me Vis Martinin në lidhur me lojrat e fatit. Negociatën e kanë bërë personazhe shumë të rëndësishme në Shqipëri dhe donin që natkos s'do kishte hequr lojrat e fatit. Po do kështë pranuar Vis Martini që të vajepte 29-51, nuk ishin heq lojrat e fatit. Këtë e din qeveria shqiptare. Këtë e din dhe bota e krimit. Këtë e din dhe drejtësia. Dhe ndaj edhe, pas kësaj periude, kanë triumfuar kundërshtarët për të marrë licencat dhe për të vënë në jetë planin e transferimit të mbretërisë në lojrat e fatit. Dhe ajo bë me ligjë. Ajo është bërë hapur, nuk është se është e fshehur, edhe s'po e merr vesh askush. Dhe nëse duhet për ta lançuar patjetër ne, me emra dhe mbi emra, do t'i vi koha, dhe do t'i thonë vetë ata se do regjistrohen. Do të ngurtësojnë shumë të mëdha parash, të cilat qeveria shqiptare duhet t'i kontrollojë nëse janë të pastra apo të papastra, po unë s'kam besim, sepse nuk janë deklaruar as ndërtimet dhe aksionet. Ne po e shikojmë se një zyrtar shumë i thjeshtë po gdhihet brenda një viti me hotel në Bregdet, me mbi 5 milion euro, duke qenë vetëm një drejtori i thjeshtë, për të cilat besoj që nuk fitohen me punë të ndershme. Në fakt, në këtë dosje ka shumë emra, por një prej tyre, për shembull, nuk është shumë i lakuar në media, por sigurisht ka dalë si me lidhje me politikën, por jo vetëm, bëhet fjalë për grupin Portside, personazh Xhevdet Troplini, keni informacion mbi këtë grup? Nuk kam informacion. Dhe mbi ndikimin e ti në këtë treg, po themi? Nuk kam informacion, kam dëgjuar që ka influencë të disa personajët politikës. Nuk e njoh personalisht, nuk njifem, po ti që ka dominuar dhe ka lobuar shumë fuqishëm të kë personajët qeverisë shqiptare për tregu. Dhe është një ndër më të fuqishmit. Pastaj se të dalim, do ta shikojmë në vazhdim. Kemi nga ana tjetër klanin Duka. Se si ish drejtues policie, më tepër pyetjet bëhen në kuadër edhe të ndonjë informacioni të shtuar, ëh? Jo, thjesht në opinion apo në. Jo. Që është e vërteta, unë në profesionin tim, por edhe në pozicionin tim, jo druj, por jam i kujdesshëm që të mos avancoj përpara me emra çështjet që janë në hetim të spakut, edhe për një fakt shumë të rëndësishëm, sepse personazhet nuk janë arrestuar. Dhe normalisht për çdo person që nuk është arrestuar dhe nuk është vendosur në akuzë, duhet të jemi tepër të kujdesshëm, sepse prezumimi i pafajësisë duhet respektuar. Duhet respektuar. Por klani Duka njihet si një nga klanet më të fuqishme, të cilët edhe janë përgojuar për çështjen e Vis Martinit. Edhe kështu që besoj që si kundërshtar. Jo, hetimi në ditën e vazhdim do të hedhë dritë shumë të fuqishme,
dhe do të nxjerrin të vërtetën për ngjarjen. Nuk është çështje që të flasim vetëm me opinione, por nëse ne do të gabojmë edhe do të dalim të flasim me emra edhe do të tregojmë mekanizmin e realizimit të veprimit kriminal, ne do të bëjmë një gabim shumë të rëndë. Pasi për të realizuar një vepër, një veprimtari kriminale, duhet të ekzistojë mendimi kriminal, duhet të ketë një plan kriminal dhe duhet të ketë një operacion ose veprim kriminal për të sjellë pasojën. Nëse ne do t'i detajojmë të treja këto, ne do të bëjmë punën e prokurorit dhe të gjykatësit. Por ne, para opinionit publik, jemi për të thënë që ky fenomen është gjallëruar më së shumti për shkak të mbështetjes së fuqishme politike, dhe kjo është e keqja që do e vuajnë shqiptarët, për shkak të asaj që krimi organizuar bëhet pjesë e politikës dhe në shërbim politikës për një fushat zgjedhore për të marrë pushtet për një periudhë 60 ditë, dhe për 4 vjetë tjera kriminaliteti vazhdon punën e vetë dhe politika e mbështet me ligje, me akte nënligjore, me akte normative, duke i shpërblyer kontributin e grumbullimit të votës. Nëse populli shqiptar do të vazhdoj të luaj këtë rol për t'i dhënë pushtet politikanit dhe grupit strukturar kriminal, të cilët e marrin votën dhe e përdorin politikën për të fuqizuar një parti dhe për të fuqizuar një grup kriminal i cili të vras, të pres, të mbjelli drogë çdo ditë, çdo vit, pra populli detyrimisht e ka vrarë veten vet. Në këtë kontekst, unë them që sot mesazhi më i fundit që mund të jepet çdo politikani duhet distancohet, sepse një ditë të bukur i vjen radha edhe djalit politikanit. Se kam dëshirun në mënyrë kategorike. Por ja, e kemi një deputet tani që e kemi në hasëmëri, i cili shkon dhe troket në dyrt e krerëve të grupeve kriminale për të bashkëpunuar me ta për të marrë hakun apo gjakun e të vllajt. Pra, nëse ne do të na shkojë pushteti në këtë derëgje dhe politika në këtë derëgje dhe do të kthehet zyrtarët e lartë shtetit për të bashkëpunuar dhe për të favorizuar një grup kriminal, siç ndodhi tek metamorfoza numër 1, që oficeri i policisë jepte informacion mbi veprimtarinë e këtij grupi dhe këtij grupi për të favorizuar një grup tjetër, ose oficeri në metamorfoza numër 3 mbante në gjurmim nëpërmjet sistemit Teams hyrje daljet e kundërshtarëve të X-it apo të Y-lonit. Pra, nëse vimi ndaj edhe do të sillnë dhe mendje të opinionit publik të kuptojnë se sa rëndësi ka patur ndërhyrja në sistemin Teams, si është bërë, pse është bërë, pikërisht për të fshirë këto gjëra. Mos ju duket çudi që SPAKU ka një detyrim për ta përshpejtuar dhe për të kaluar në një ngarkesë maksimale të procesit hetimit, sepse i vetmi sistemi certifikuar që njihet si provë në prokurori është hyrjet dhe daljet dhe lëvizjet, është sistemi Teams, i cili nuk ka vetëm hyrjet dhe daljet e personave, po ka shumë gjëra tjera sensitive për çdo individ të Republikës së Shqipërisë. Me qartë. Në këtë dosje del emri një tjetër politikani që është aktiv sot që flasim, konkuron në zgjedhje e kështu me radhë, kam fjalën për Tom Doshin. Për shembull aty ka sekuenca ku duket qartë azi se si bashkëpunon Tom Doshi me një nga këta personazh, konkretisht Durim Bamin, për pjesën e pasurisë, kamuflimit të saj, duke qenë se Durim Bami është subjekt i ligjit antimafia, pastaj pasuria duhet kaluar në emër dikujt tjetër. I referohem këtu për shembull aty thoshte, bëj fjalë edhe për ndërhyrjen e Tom Doshit për të marrë një leje për një pallat në zonën e ish bllokut për shembull, apo një resort në Bregdet etj. Çfarë prodhon kjo apo çfarë efekti ka kjo në politikën aktuale kur një personazh aktiv që edhe në zgjedhjet e ardhshme, sikurse ato në të kaluarat që mori goxha vota, do të bëjë të njëjtën gjë edhe pse figuron pjesë një dosje të tillë për shembull? Tani, me sa mbaj mend unë, Tom Doshi është detyruar që t'jap dorëheqje dhe mos ketë të drejtë të kandidoj për deputet në zgjedhjet që kaluan në vitin 2021. Dhe e bëri.
nuk kandidoj vet. Nuk e kisha fjalën për këtë, e kisha sepse ai ka një parti apo jo. Po, pikërisht. Ai del kërkon vota. Po, normalisht. Merr një rezultat zgjedhor. Për këtë pra e pata. Së pari, duke qenë një person duhet që qeveria shqiptare duhet të marrë një iniciativë për të miratuar një ligj që këto personazhe mos kenë drejt të futen në politikë. Mm-hmm. Pra, vetingu i politikanëve është i domosdoshëm në Shqipëri. Është kërkuar disa herë vetingu i politikanëve, por nuk është miratuar, sepse i druhen. Politikanët majtas dhe djathas i druhen shumë, i tremben vetingut në politikë. Pra, është i domosdoshëm për shoqërinë shqiptare, sepse është vërtetuar më së shumti vitet e fundit se në politikë kanë hyrë dhe bëjnë pjesë njerëz të inkriminuar. Në parlamentin e vitit 2017, mos gabohem, ka rezultuar sipas një lumtimi shumë thellësishëm që mbi 33 a 34 deputet nuk kishin shkollë. E kishin gjitha shkollat të falsifikuara. Një personazh që fillon të futet në jetën njerëzore duke falsifikuar një dokumentacion shkollor. Mm-hmm. Duke mos pas shkollë dhe bëhet me shkollë të lartë. Që këtu fitoni inkriminimi. Ai nuk futet në politikë se është njëri i zgjuar dhe mund t'i jap shoqërisë. Ai po që se do t'i jap shoqërisë në futet në botën e biznesit e cila nuk ka sit për të kaluar. S'ka filtra, po. S'ka filtra, po. E përdora në termin popullor sit. Si, po, e di, e di, e di. Po, nuk ka filtra. Dhe në të futet atje, të shes mill për bukën, po jo mill të bardh, të shes patate, të futet ku të doj. Nëse ti s'të ka thënë kush askush puna marë, dhe nuk ke një eksperiencë në jetë, si profesionist në një fushë caktuar, një mjek, doktor, inxhinier, agronom, nga më të ndryshmet, mësus, profesor, qëfar të japish politikës ti? Kur ti e rritur rrugaq, qëfar të japish politikës? Kur ti e rritur hajdut, qëfar të japish politikës? Kur ti e rritur vrasës, qëfar të japish politikës? Pra në këtë kontekst duhet pastruar politika. Ka ikur koha që një person ka para dhe blen një parti, dhe mund ta blesh me lek një parti politike. Historia e blerjes me para njifet që para 20 vjetësh, më kujtohet kur ka arritur dhe janë bërë ministra të shëndetësisë njerëz që është për tu habitur, nuk duhen përmendur më. Sot jemi vitin 2024. Shqipëria ka mbi 34 vite që ka një rini tepër inteligjente shkolluar jashtë shtetit. Përse duhet morim ne llamarinista dhe traktorista t'i bëjmë si në kohën e regjimit Enver Hoxhës, duhet t'i bëjmë ministra. Vetëm pse kanë një parti që e kanë marrë penge, kanë blerë me para. Ndaj dhe dalë konkretisht, me qënë se edhe kam njohje drejt për drejt, Tom Doshi duhet largohet nga politika. I bën mirë edhe vetës, edhe familjes, i bën mirë, sepse nuk mund të mbash një parti politike duke patur rreth vetës njerëz që nuk janë të denjë për shoqërinë shqiptare. Nuk marrin partitë politike me lek. Nuk marrin me tarafe partitë politike. Partitë politike janë grupime të caktuar njerëzish që kanë ide dhe interesa të përafërta, të përbashkëta. Por nuk mund të mbahen duke i ushqyer me para, duke bler mandate me para. Qartë. Ju thatë pak më parë, ju alash përgjysëm, sepse doja ta shteroja pikërisht tani. E kisha burimin se kjo operacion i fundit i Spaku do të kryej dy javë më parë datës që realisht u krye. Nga kishit këtë burim, në sensin e vërtetësisë ti e kam fjallën dhe për derisa thoni u shty në ko, u shty sepse nuk dilnin disa llogari dhe duaj t'i lejë kohë disa personazheve që ta ratisesh, jo. A u dekonspirua tek e fundit kjo operacion? Ka patur një debatim për të bërë i fragmentizuar, po, si operacion. Për të ndarë në pjesë? Po, dhe do ishte më mirë. Do ishte më mirë që të goditëshin grupet me radhë, të goditëshin me radhë për faktin sepse një operacion i vogël në numër për goditjen e 10 deri në 12 personave është më i sigurt për të bërë. Dhe në këtë pikpamje do të përcjellish mesazhin që Spaku ka punë me këtë grupin, po s'ka punë me grupe tjera. Pra në këtë kontekst kam bindjen unë që do ishte më i sigurt dhe do e nderonte më shumë Spakun edhe policinë e shtetit.
Në krahun tjetër mund të bie dakord që ata kanë dashur që ta realizojnë më një herë. Por ndoshta mund të jenë ndikuar dhe nga nivelet drejtuese lart, sepse ne jemi mësuar të bëjmë operacione edhe për show. Të nxjerrësh 50 urdhra arresti. Do të thotë një hetim tepër i kualifikuar, preciz, i studiuar mirë. Të bësh një operacion për të zbatuar 50 urdhra arresti dhe të zbatosh vetëm 4, është dështim. Në këndvështrimin tim, është dështim. U tha në komunikat se u bashkëpunuar shkëlqyeshëm me policinë e Spakut, dakord. Po u tha që 13 nga këto persona ditë më parë ishin larguar jashtë shtetit. Çdo thot kjo? Sepse që kur ka qenë përgatitur për të bërë operacioni para 15 ditësh, disa personazhe e kanë marrë vesh. Dhe unë sjell një argument shumë të fortë që ka dështuar operacioni, jo hetimi. Ato edhe nëse do kapen nga Interpoli, do kapen në Shqipëri, do kapen në Francë, në Gjermani, do ketë në një që s'do kapet sot, po do kapet mas 5 vitesh. Do kapen ato një ditë bukur. Fakti që janë të implikuar me ndarje kriminale, ato do të kapen. Por unë quaj hetimin suksesshëm, operacioni quhet i dështuar. Sepse në operacion kap vetëm 4 persona. Nuk konsideroj të arrestuar ata që kanë qenë në burg. As ata që i ka arrestuar Interpoli, si konsideroj. Unë nuk mund të justifikoj policinë e shtetit që deri një natë përpara e ka pas drejtorin e policisë në punë. Edhe shefin e policisë e ka pas në punë. Ma dje shefi duke gjurmuar hyrje daljet në sisteme. Teams. Pra, e ka patur në punë, po ti kur nuk ke mujtur, e ke ditur që ka darë dhe urdhër arresti dhe nuk e majtë në nënveshgim drejtorin tëndë. Qofte edhe për ta thirrur dhe për ta zhveshur nga detyra. Urdhri pse doli mas 3 ditësh që u komunikuar akuza ajo e të arresti. Ta mbanin, ne imi mësuar me këto praktika. Kjo qeveri i nxjerr 10 ditë përpara në lirim, i heq nga ministra, pastaj u filloi procedimin penal. Për të mos njollosur pushtetin. Po mua nuk më shqetëson kjo problem. Mua më shqetëson problemi që a ka mundësi të arrestojmë tjetrin në detyrë? Në detyrë, sepse atje i japim goditjen, jo për t'i dhënë goditje qeverisë, për t'i dhënë goditje personave të inkriminuar, sa do i fuqishëm t'jesh, sa do në karriket lartë t'jesh, po u futën veprimtari kriminale, du të përgjigjesh një ditë. Numërin tim të telefonit e din gjithë Shqipëria, por nuk ka guxuar t'i bjerën asnjë personazh i implikuar në veprimtari kriminale. Edhe unë kam qenë drejtor policie në 7 qarqe të Republikës së Shqipërisë. Kam qenë 7 vite drejtori i forcave. Meqë dolët këtu nga gjithë eksperjenca juaj, keni pasur kontakte direkte apo indirekte në terren, por jo vetëm me ndonjë nga të gjithë. Ju thash, ta emra që nxjerr kjo dosje, ju thash, por jo vetëm. Po, unë i kam njohur disa. Ndonjë episod, ndonjë histori, se di. I kam patur persona. Ndonjë përballje. Ne kemi kemi arrestuar disa prej tyre. Unë të tregova, unë kam patur rast që kam arrestuar një person të dënuar, të mos e kaloj me emra, e kam arrestuar sa po kam baruar takimin me ish një zyrtar shumë të lartë shtetit, kryetarin e parlamentit Shqipërisë. Sa po kam baruar takimin, kam dërguar policinë i kam vënë prangat. Kam patur në zyrë prokuror nga Milano edhe oficerët të kontaktit ambasadës italiane. E kam arrestuar, kam respektuar mos prishin e takimit, kam patur dhe debatë me zyrtarin lartë shtetit, dhe i kam dhe këthy përgjigje si oficer i lartë i policisë. Dhe i kam thanë, e ndëruar zojnë, ti mund të kesh poste sa të duash, po ti nuk mund të bësh takime në lokale private, pa njoftuar drejtorin e policisë. Për dy arsye, së pari për të informuar mbi personalitetin e personit që disponon pronën, dhe së diti për çështje sigurie, që është shumë e rëndësishme. Kjo është bile e para, prevalon. Po nëse një politikan mban lidhje me një personazh të botës krimit, sepse mendon që ai sjell vota, qoftë i djathtë, qoftë i majtë, me drejtorin e policisë nuk duhet të ketë punë. Unë ndaj dhe kam qenë personazhi i vetëm policinë e shtetit që kam dhënë dorëheqje, jam larguar duke denoncuar korrupsionin. Edhe me të majtën dhe me djathtën.
dhe nuk jam pishman fare, pse nuk jam profesion. Tani e dua profesionin, por nuk i dua kolegët e mi të implikuar në ndarjen kriminale. E dua policinë e shtetit, organizatën, por nuk dua që 50 vet të bëjnë pis 12.000 punonjës policie. E dua dhe e respektoj Muhamet Rumullakun shumë. E kam patur kolegë në shkollë, kemi mbaru bashkë paralel. Por dua që të jetë më i vendosur dhe të mos e pyes politikën. Sepse vetëm duke u distancuar leadershipi i policisë nga politika ka mundësinë vendimmarrjes për të pozicionuar profesionistët, oficerët me integritet për të menaxhuar këtë organizat që ka ndikim në opinionin publik. Po kur ja bën pis 50 apo 100 vet që katapultohen nga politika, e dini ju që të dy drejtorat apo tre drejtorat dhe shefat e komisariatit të cilët janë sot në pranga, asnjë nuk ka bërë karrierë, janë katapultuar nga politika. Po ta shikosh i ke me grada kryekomisar, me grada drejtues, me detyrë drejtor policie, kundërshtim me karrierën policore. Këto quhen njerëz të katapultuar nga politika. Pa karrierë, një personazh që vjen nga magazinier, nga menaxheri i parkut të autobusave dhe për 3 vjet bëhet drejtor policie, po çfarë janë këto gjëra? Ju thatë pak më parë që në ditët në vazhdim do të ketë tërmet në thonjë za, sepse do të dalin emra tjerë, që shoft nga radhët e politikës, por edhe nga bota e krimit në shesh. Pyetja ime është, Metamorfoza 3, ky operacion i fundit i SPAK-ut, e gjithë zbardhja e kësaj dosje, çfarë do të prodhojë në vazhdimsi? I referohem këtu lëvizjet që mund të priten nga kjo botë, nga këto qarqe, nga këta emra, por jo vetëm. Personalisht do të kisha dëshirë. Do të kisha dëshirë që të kurohet shoqëria shqiptare. Duhet që të, nuk e di se si mund ta emërtojmë, po duhet të ketë një uljen tryez e politikës shqiptare, majtas dhe djathas. Të bëjnë një betim kombëtar për të distancuar nga krimi. Nuk e përballon dot shoqëria shqiptare, kanë ngelur vetëm 1.5 milion shqiptar. Mirë, po e fus këtu pyetjen po, që kisha në vazhdim. Krimi ka kapur politikën apo politika krimin? Politika ka përdorur krimin në momentet caktuar për interesa dhe tashmë krimi e ka kapur politika. E ka mbajt peng. Sot për shembull, po të dojë kryeministri i Shqipërisë t'jap dorëheqje, nuk jep dot. Nuk e lejnë grupet kriminale. Se ka detyrime për ta. Kam kryeministri, po. Një ministër ka lidhje me dy grupe kriminale, një ministër tjetër ka me tre grupe kriminale. Të gjithë kërkojnë hesap, të gjithë kërkojnë pjesën. Sot paran publike më së shumtit nuk e dirigjojnë ministrat. E dirigjojnë bota e krimit, grupet kriminale, tendrat nuk i morin biznesmenët. I marrin me përqindje, i marrin me joint venture me grupet kriminale. Kjo është e rëndë. Ndaj dhe them duhet pajtohet politika për të ndarë njerëz mirë nga bota e krimit. Depërtimi ose rekrutimi i botës së krimit dhe bërja pjesë e politikës prej më shumë se 4 mandatash, 5 mandatash, ka patur edhe përpara, po që është bërë masive, e ka vërë në vështirësi politikën. Tani nuk e din askush thotë që përse e bëj shkollën e politikës, përse e ndjek karrierën e politikës, kur po ti jesh i pasur dhe trafikant droge, mund të bësh deputet dhe të hish në politikë më shpejt. Pra rruga e shpejt për të pasuruar dhe rruga e shpejt për të katapultuar në funksionet e larta të politikës shkatron shoqërinë. Ndaj edhe thash që nuk e përballon dot shoqëria shqiptare, shumë e vogël, 1.5-2 milion banorë që kanë ngelur në Shqipëri, gjithë këtë organizatë kriminale të mpleksur bashk. Pra, kriminalizimi i politikës, marrja peng pastaj e politikës nga bota e krimit, për detyra reciproke, pra unë të përdori kur kam nevoj për vota dhe të marrë peng pastaj për të më dhanë gjithë shka, është ka dalur hapur. Kontrolli lashtë i shtetit ka deklaruar të paktën me raporte që mungojnë 9.2 miliard euro në 10 vite. Ku kanë shkuar? Askush zinë të rëgoj. Ne kemi jemi mësu të shojmë dhe fillon një vepër e infrastrukturës, po s'mbaron kur.
Po ta marrësh në referencë, për shembull, vetëm dy rrugë, rrugën e Arbrit që ka 12 vjet, rrugën e Ersekës, njëra shembet, tjetra shembet në 15 vende, nuk mbaren kur, koncesioni për inceneratorët nuk ekzistojnë inceneratorët. Atëherë, kush i merr këto para? Mafia. Parat dalin nga taksa pagusit shqiptar, po nuk ekziston objekti. Rruga e Arbrit nuk ekziston. Rruga e Ersekës jo. Inceneratorët jo. Ne s'kemi parë një rrugë të mbaroj ose një vepër që të filloj dhe të mbaroj, më ta shijoj populli shqiptar. Dhe gjetja e kësaj rruge të pistë për të pastruar parat, bota e krimit, dhe për të marrë peng nga grupet kriminale, e parave publike, është rruga për ta mbytur një shoqëri. Dhe në këtë kontekst, unë them që grupet kriminale e kanë marrë peng qeverinë. Dhe jam i bindur, ka dalur një... Shpejt do të dëgjoni këto që po jetojnë këto tendrat e drejtorisë burgjeve. I marrin grupet kriminale. E kupton deri ku kemi shkuar. Në Ministrinë e Drejtësisë, në drejtoritë burgjeve, tendrat i marrin grupet kriminale. I marrin grupet kriminale që njifën. Kjo është marrja peng. Sa ta së të marrin me të lidhë. Po nuk të lëndë hedhish firmë për një konkurent në konkurimin e lirë të prokurimit publike. Me qënë se janë shkaluam ose na shpëtoj, po themi kështu, kam një pyetje, ju keni djeni sepse nuk është ende e qartë, për shumë dekriptimi i Enkroçat dhe Sky, përfundon deri në 2023-in, por aktualisht pasazhet e cilave vite kanë dalë në mënyrë kronologjike, apo të përzjera, për të kuptuar se çfarë pritet në vazhdim e kam fjallën? Po, këtu tani, unë do të them një gjë. Sipas një, du të dini që gjuha shqipe në Sky dhe Enkroçat është gjuha e dytë më shumë e përdorur në këto komunikime. Kur them gjuha shqipe, nuk them që vetëm për shqiptarët e Shqipërisë, se mund ta kenë përdorur edhe shqiptarët e Maqedonisë, të Kosovës, Malizi, për të cilët akoma nuk kanë filluar procedime, sepse besoj që ndoshta nuk kanë dërguar materiale Franca dhe Belgjika. Por kjo pak rëndësi ka. Ajo që ka është specifike është se në Shqipëri nuk kemi bashkëpunim vetëm të grupeve kriminale, po implikimi i politikës dhe i zyrtarëve të lartë shtetit është skema më e pist nga të gjitha bisedat në Sky dhe Enkroçat. Sipas meje, deri tani akoma nuk kemi shkuar tek viti 2021. Kemi te 2020? Po, nuk kemi shkuar te 2021. Duke i referuar dhe ngjarjeve. Për të cilat kanë dalë sekuencat bisedave, pra jemi fill pas zgjedhjeve të vitit 2017 deri në vitin 2020. Ngjarje, nuk ka dalë ende në një sekuencë që të kemi biseda që... Atëherë po, ndiqet rradhë kronologjike, pra? Po, mund të ketë edhe në gjë që delë... Të shkëputur, po. Të shkëputur. Por, deri në tani, në kronologji, kemi deri në vitin 2020, si pas me e gjithmonë. Edhe nga biseda që kam bërë me... Edhe një pyetje, e nxitur nga ajo që diskutuam prapa sken, pak më parë, në paranisjes së podcastit, pyetje ime është referuar... Gjithçkaje që del nga dekriptimi i këtyre aplikacioneve, çdo kush thirret përpara drejtësisë, apo kjo e fundit duhet të gjej patjetër prova që të bëjnë lidhjen konkrete me atë që gjendet në këto biseda të zbardhura, që të publikojë një emër dhe ta thrasë atë përballë drejtësisë? Spaku ka ndjekur një... Sepse nuk mjafton vetëm të dalë emri aty, apo? Në teknikat e hetimit që përdor Spaku nuk po heton personazhe, po heton çështje. Heton çështje dhe edhe shikon kush është i implikuar në këtë çështje. Qoftë me provat që mund të kenë nga vendet e ngjarjes, nga dëshmitarët okulare etj., qoftë edhe nga lidhjet, sekuencat e bisedave që dalin në Sky dhe Enkroçat. Ndaj vetë thash që sot Spaku ka bërë një hetim cilësor sepse ka krijuar të dhënat që ka pasur në dosje dhe implikimin e personazheve edhe në Sky dhe Enkroçat për të patur edhe një provë indirekte dhe prova direkte. Me qëllim që të mos gabojë në materialet që dërgon përpara GKGO-s për të marrë një vendim për arrestimin e personazhit. Dhe ndaj edhe nuk mund ta konsideroj gabim
taktikën e ndjekur në operacion që e ka bërë një herësh për të gjithë dhe ka dështuar operacioni, po s'ka dështuar hetimi. Ato janë, e kanë bindur gjykatën që këto personazhe janë të implikuar në vëmendari kriminale. Dhe për këtë spaku, Biroja Kombëtare e Hetimit, Policia e Shtetit meritojnë në vlerësimet maksimale, sepse kanë dokumentuar dhe kanë provuar që këto personazhe janë të implikuar në vëmendari kriminale. Në pikpamje të realizimit operacionit, ndodhë që edhe po ta bësh për tre veta mund të dështesh, mund të kapësh një si kap dy. Që në përfundim duhet të vlerësuar si arritje e spakut. Dhe unë shpresoj që spakut mos e vonoj, se nëse do të avonoj të kemi të arratisur të tjerë nga Shqipëria, të godas shumë shpejt ata për të cilët me zi po pret populli, ata ministra që kanë përdoj skajnë dhe e kroqat, ata ministra dhe familjet e ministrave që kanë në bredhur në përbot me krerët e grupeve kriminale dhe familjet e krerëve të grupeve kriminale. Kjo do tjetë, besoj, Big Brotheri më i shikuar në Shqipëri, kur të ndodhë. Pyetja ime finale është kjo. Gjithçka po ndodhë dhe pritet të ndodhë në këtë drejtim mbi të cilin folëm. Si do të ndikoj dhe sa do të ndikoj në zgjedhjet e 2025-s? Shoqëria shqiptare është e manipulueshme. Fatkeqësisht në 34 vite ne jemi mësuar të shohim të njëjtat personazhet politike. Kjo është fatkeqësi e shoqërisë shqiptare, pasi nuk është civilizuar për të bërë rokadat e politikanëve. E dyta dhe më rëndësishme është shoqëria shqiptare ka merituar një ndëshkim për shkak se kur dashurohet përjetësisht me disa pushtete dhe kur ata janë të krymbur, të kalbur, edhe kur ata janë kriminale. Mendoj që koha ka ardhur që një pushtet i marrur peng nga bota e krimit duhet ndëshkuar. Nuk duhet ndëshkuar për çështje rehatie dhe luksi. Duhet ndëshkuar për çështje perspektive. Ne kemi nevojë për një shoqëri të qetë, për një garantim të jetës së fëmijëve tanë, i kemi përgjegjësi morale, politike, penale, po që nevoja, nëse ne nuk u lëm prezave një shoqëri të pastër, të pamarrur peng nga bota e krimit. Unë them që politika e majta dhe e djatha duhet të ulen për te atyre gjinaheve që kanë mbi kurriz të gjithë leadershipi i politikës shqiptare. Duhet të ulen të marrin një vendim, të dalin me një promemorje, të dalin me një çfarë të duash letjetë kuvendi i pajtimit të shqiptarve në raport me garantimin e jetës së qytetarëve dhe luftën pa kompromis të botës së krimit. Apo çfarë duan ta meritojnë? Ama sot populli shqiptar ka nevojë për një pajtim të politikës, pastaj populli votoi cilin të doj. Ama politika duhet të deklarohet sot më shumë se kur për të ndarë nga bota e krimit, sepse thashë një shoqëri kaq e vogël nuk e duron dot gjithë këtë kriminalitet të madh. Ne do të shkojmë shumë shpejt në një krizë të pashoq në raport me inflacionin për shkak të ndërtimeve pa fund në Shqipëri, për shkak të pastrimit parave. Shqipëria është kthyer, ne themi Dubai parajs fiskale, ndërkohë që Shqipëria është parajsa fiskale që nuk di ku ta thotë, ti ta ka thënë spaku, që asnjë organizëm i shtetit nuk bën kallëzim me dokumenta pastrimin e parave. Ta ka thënë spaku hapur. Pra nuk ka ku shkon, alarmin e ka dhënë spaku. Ne ngelemi të gjejmë mekanizmin, si do bëhet mekanizmi me pajtim të politikës, apo me një ligj në parlament, apo me një marrëveshje politike, apo diçka, duhet të distancohemi. Në të kundër, shoqëria shqiptare do të jetë shumë e rrezikuar. Unë falenderoj shumë që të ishën. Edhe unë, ju falenderoj. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët në këtë hapësirë me të pashoqë në kanalin ton zyrtar në YouTube, por sigurisht edhe në gjitha platformat tona sociale. Bashk, takohemi të mërkurën ardhshme me të pashoqë, deri atëherë, javë të mbarë për gjithë.